Qyteti Studenti është në ditët e fundit të rregullimeve për të pritur studentët në vitin e ri akademik. Numri i përgjithshëm i banorëve në qytetin e Mirënjohur është 6200 student, nga të cilët 1650 janë të rinë në vitin e parë. Drejtori i qytetit studentore thotë se çmimet që vjet nuk janë rritur, studentët paguajnë 40000 lekë në vit, që është më pak se 1 euro në ditë. Tashmë aty është bërë traditë që raporti i banorëve është 7 vajza dhe 3 djem. Kjo ndodh sepse zona është e një sigurie të lartë, falëmbrojtjes së posaçme nga një postë policore, ndërsa kushtet e jetesës sa vjen dhe po përmirësohen. Drejtori Brovina thotë se të gjitha pagesat e studentëve investohen përsëri aty për të përmirësuar kushtet e jetesës. Si vjet aty janë duke u ndëruar pothuaj të gjithë shtrojet e qytetit studenti. Të ardhur që na vinë nga studentët ne i bëjmë investim. Është për herë të parë prapë gjithë shtretit në qytet studentit do të ndron 80%. Po thuajse i bi gati 5800 studentë do të marrin shtretë të ri. Kjo punë po vazhdon deri tek Komedina, deri tek etazheret, sidomos godinat i japim shumë përparësi godinat të vajzave, pa dashur të them për djem, por kjo punë do të përfundoj deri me datë 10 shtator, qyteti studenti është i gatshëm për akomodim studentësh. Sipas drejtorit Brovina, qyteti po braktis dita ditës kushtet e vështira të higjienës kolektive dhe për herë më tepër po investohet në krijimin e kushteve për higjienë individuale. Rrisia për këtë vit akademik do jenë përfundojnë të gjithë qyteti studenti, përfundojnë lavamanet brenda në dham, që bëhet për herë të parë në qytet studenti. Prap ka edhe diçka që prap një rrisi tjetër që në qytet studenti ka edhe internetin falës, vazhdon prap linja 3 veta në për dhoma. Çmimi do jetë po i çmim që ka qenë vitin që kaloi. Ky vit është era e parë që qyteti studenti shpreson shumë tek mbështetja e Bashkisë së Tiranës. Drejtori Brovina thotë se buxheti i qytetit studenti nuk mjafton për pastrim dhe rrugë të reja që janë detyrë e bashkisë së madhe. Asnjëherë më parë bashkia nuk ka investuar, thotë ai, në këtë fushë, por si vjet kanë gjetur mirëkuptimin dhe bashkëpunimin e menjëhershëm të kryetarit të ri të bashkisë, Lulzim Basha. Bashkëpunimi im do të jetë akoma më i ngushtë në këtë kohë që kam edhe kryetarin Lulzim Basha, që shikoj të domosdoshme në qytet studenti, se ka vite që në qytet studenti nuk është vënë dorë. Qytet studenti nuk është rregulluar një rrugë. Qyteti studenti vetë pastrohet që në një kohë që duhet ta ketë bashkia. Por me bashkëpunimin tonë që kemi tashti me bashkinë, e kam gjetur gjuhën dhe pres nga kryetari i ri që pjesën e ndihmës që do na jap. Pastrimi dhe rrugë të reja. Pjesën e komunikimit që kam pas me anë zyrtare, me ish kryetarin, këtu në qytet studenti rrugët nuk janë rregulluar. Këtu nuk është mbjell një pemë në atë kohë nga bashkia. Por kam shpresoj që kryetari i ri do të zgjidhë këto probleme. Kam shumë besim. Qyteti studenti është një sipërmarrje me vetë financim, por në gjysmën e buxhetit subvencionohet nga qeveria në pagesat e ujit, energjisë dhe pagat e punonjësve. Kushtet e jetesës aty janë optimale, ndërsa donatorët vendas detuaj janë gjithnjë të nevojshëm për të mbështetur investimet e reja. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.